Tani problematika ka mbetur jugu për këtë vit, ato pamjet na vinë pikërisht nga një lloj zbrastie që mund të jetë në këtë periudhë në jug, se sigurisht nuk mund ta paraqyjojmë për muajt në vim. Shko, jugu ka qenë i sulmuar gjithmonë, 2-3 vite rresht na dilin faturat apo. Vazdojnë. 3 vezë nga 20.000 lekë apo gjëra të kësaj natyre. Tash po vajte në një hotel me 5 yje, do paguash çmimin për 5 yje. Veza është një lloj si ta hash në shtëpi, si ta hash atje, po nëse nuk ke buxhetin për tek 5 yjet, shko në një tjetër. Problematika është që unë vazhdoj të theksoj faktin që jugu dhe turizmi bregdetar shqiptar po sulmohet. Po sulmohet nga ne vetë, nga brenda, se për çfarë qëllimesh duhet ta shohim. Jemi perceptimi im strikt personal pa dashur të bëj avokatin, por jemi pak a shumë në të njëjtat ritme dhe vlera që kemi qenë dhe vitin e kaluar, në të njëjtën periudhë flas. Po, domethënë nuk është se kemi asnjë rezultat shumë negativ, si po përpiqet të krijohet një lloj perceptimi, po edhe këto ndryshimet e jashtëzakonshme me po rritje nuk bëhet fjalë që jemi aq lart, sepse do të kishim që në majs do të kishim vend më. Por jemi pak a shumë në të njëjtat ritme.